Nasz cikon widzę. Co? To wzajemna cikon z nami kurz. Liże Lasz Zioli. Jasek, musisz podać się, podejś. A? I merë të rritera, i bërë se ka një cilë vite. Me ju bërë. Po që në ere këzime. Së dorë pas a këzime. Mirë ma cikë dhe gjatë në mena. A me rëbirë. Qëse mu, fëmëtire, shumë. Shlet. E ki kompletu, shumë, daman. Daman. A të në kjo rëbirë e pjesë i burë. Se mëroj mo. Me farim gashtë. Po jam mona atë i bërë. Minë që ta e të orën, mas gashtë i folklori të jeti. A peta? Ja pa u gjitë njerë të të porë, nuk të datë një tojë. A? Ja dhe, unë shkantash e kishë vanju e ka pje keqë. Ta ke, u gjitë në pjeshë. Presin vetë në shumë. Po, presin vetë. A ishë këmë shkantash vetë. Ja, presin vetë. Presin vetë në pjeshë. Gjetër shakonë. Po, dhe ta. Gjetër Bogdanit, një gjysën në. Ja gjyëzën shkëm, jetër për këtë anë në kështë. Në para? Uhu. Suatër të para? Jetër për këtë anë në kështëm gjyëzë. A të e normal me shku, ma së ndaj mund zhitë për vjetë. E nuk panë atë. Nuk panë se kemë hi e të rëpilë. Rafë shkëm të në para. Së do për cazës, gëri kamën, kamën lujë për cazës. Më të shopë, më të shopë e. Më të shopë e për cazës. Ka po dhe o. Opa. Dhe më, rrujë po që letrë. Që letrë. Jepi letrë. Rrujë, rrujë, rrujë. Ua, lunë Shqipni, he karatak. Sevdani. Sevdani. Hajde të zuar, për cazë njërë që në shi. Dua për cafërim. Hajde për cazë në që më dhune. Ja të përshëndes, krejt ta shumë, shumë bollë. Këllëtoj, spekove. Shumë bollë, qërës, qërës. Po, vërëm qështë dajnë shqiptarë, për s'ki nevoj me... Kërë shqiptarë jenë, ani, ani, ani. Po, marë, po, duhet me bojë, duhet me bojë, duhet me bojë shkaka, duhet me bojë. Zjarë po të me bojë, zjarë. Zjarë do me po, zjarë. Na që da ju lukë. Qonë, përbërëm gashi. Zjarë, zjarë. Do i bosh, do i bosh. 5 minuta. Snap. A dhe këshonë. Se në qatë e zonë qështu. Dush me vesnë. Po dhe këshonë. Dush me vesnë. Dush me vesnë. Dush me vesnë. A të zë një, se të me dhonë në vetë. Se të këtë më gjëvënë në shëtë. Allah. Përbërë në qërë në shëtë. Përbërë në njërë e asë në shëtë. Ha? Përbërë në shëtë. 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 Kalle pas aksionale. Do, dimi. Aja ka me porë, në pastina. I shumë një pa porë. Pa nani e dhajt në kushit të porë. Dhe unë për i dhajt. Në porë në shkirtin me të bambo. Në përti rrujë se përbora. Amin e piti. Në shkirtin me të bambo. Pa du ko vranve. Mashtoni se dan, goni shumni her. Mashtoni se dan. Ashtu bra? Ashtu duhet. Je, më shumë shumë se mi disu i e për zotë. Ofër e kemi të ofër. Po, përku po shpojnë? Ah, në Amerikë, në Amerikë! Po,
rrësh, ama të qavi. Tash mirë ditë këtë me kështu, me kalu edhe me shkut mirë ditë. A ty të prekë zorri. Po ka zhenë, të këtë. Jo më marë frantë. A dhe një të që në shkotë. Florian, po lehe që ato përna fotografi. A pak pas jetë. Jepja lullit, telefonin le ta përna i fotografi. Sa man? Bërë një agot. Mirë Josef në pushite. Tanë keshe. Merë edhe ujin këna, lullë. Edhe ujin merë. Vecë, vecë, po. Ha? Atë bardhën shtëpe, cak, cak, cak. Këtë janë janë dhe. Tash kemë me shku, bazaman, mu fresku. A be merë edhe ujin, lullë. Qo dorën manë? Merë edhe bjeshke, lullë. Bjeshke kodër u lindë djaloshi. Lëllë! Në pa pjetër nga vërmoshë. E, bro, a do më takë njëmë? Po, jo se e të si njëmë në stëtë. Po këto, da, da. Jo më shdi, da jo shkanë konë puna ti. Jo më një, po. Jo, shpite ke të po. Jo më shdi, da. Shpite ke të po. Jo për zotën. Bravo, një pasë e morve. Nuk pëjdojshin? Në shpimë, për më shmi zhitun, që më shmi në ata. Pëjdishtë e më shkodohë. Jo, këm njëse, e këne ke mosh kasiti. A ty, jo vlazit gosh, jo e kanë morë kopi. E ke dorën të ashe, e ke dorën të kamera. E ke dorën të kamera. Vëzja. A dhe lull, lull. A, u presh masina. Kaput. Kaput makina. Pasë slos. Kaput. A, vetëm midis. Merë ujë. Hajde, merë e tomë, e tomë. E, që vë dorën për pjetë, merë dhe ujë. Hajde. Hajde, vëtja, vëtja. I merë, o të tëmë që u pëshë më dorë me të mluj. Tu i bërtit të më spotu. Stacioni tjetër. Dhe tash o qëtësi, edhe një kam tash. A, qëtësi me këmë ma vjetë. Hadë, ti merë të tërë. E qëllë në e fotë në. Hadë, hecë lullë, hecë mu. Ej. Hecë mu lullë. Ti në Danimarë, tu e tu pëgjën në cigaren deti. Shfarë kulturë. E me rruja gjatë. Sa di ava, edhe që shkojnë ta në Evropë, harrojnë me majtë kulturë. Hajde, afrim. Hajde, Pepi. Hajde, që i durë për vjetë? Raimond, afrim. A, hajde, Josef. Hajde, Josef. Rruj, Josef. Kutja marmon. Kutja marmon. Kutja marmon. Keshi, e. Letë, bro. Keshi, më së përrej. Në, kaj. Dajmë të keshi. Josef, në, kaj. Shpet, ju i durë. Kishë, ta trak, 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 trak. Keshi, Josef. Kalo, hec, hec. Ashtu. Javor! Atë kish në bolë. Kish më tomë në shtunë bolë. Taaak. Sa shen, une i shpetje më konë dhe i shpetje. Mos më plashti. Zuar vlove e bashkë, gjithë vlove. A fremë. Në basë në gjelë më sora, se të ki kujtjes ku të furish. Jo, du të me borë nërë vasë pak, mund bërti. Jo, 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 du të më qumë komë, dikot borë se basë në gjelë. Jo, ma nësë. Ja, ma nësë. Ja, ma nësë. Qona vlove e më. Në respekt, e kinerë në lovë jam ti, ti në kem pësu në këtë gjendje, në kem pru në folklorin që e kem fillu na. Mas pare ti e kem fillu folklorin, edhe në kem pësu. Në kem pru në dhe gjendje. Gjegoshi, zhuar vlovë, edhe të rujtë zoti, syra shkotë të pjullu vlovë jam. Te porze, po. Po të samanë, të pi. Vjena një birë të stofë. U, që, mire i kjo. Një birë të stofë, mëna, a shko të pi, shvila. Uj, po dojnë. Nuk e birë ati kokë. Birë ati kokë. E pja fokë. Që e këmë gërë mund, që e ti thamë, unë e këmë gërë. Dhe këzurë të ca, manë. U a gjafrim, vërdo, pushim gjatë. Ashtë? Adë, po të. Toma për mas me rike, daj. Shko, alo, alo. Shko. Shërë kërë të një, të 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 të